Këtë nuk e diskutoj. Të serioz që nuk ishte Greqia trupa në fushë luftimit. Nuk ishin shtete shumë më serioze se ne. Ndërkohë që ne ishim vit part sunit bashkë me anglezët dhe amerikanët. Kështu që Shqipëria është shumë krenare për atë pjesë. Nuk e vën diskutim në raport me vendet tjera. Ushtarakët, mjekët dhe mësuesit gjithmonë mbeten në nivelet më të larta të respektit që duhet ketë një kom. Por ajo që bëhet, po me Greqinë ka ndodhur diçka tjetër. Në mos gaboj në vitin 2016, ushtria amerikane donte t'i dhuronte rreth 11.000 automjete blinduara Greqisë, por ata nuk kishin para për transportin e këtyre mjeteve nga Amerika në Greqi. Donin falas gjithçka. Ja dhan falas, por nuk kishin financat për të bërë transportin e këtyre mjeteve. Pra, edhe me ta fal, ti nuk e në gjendje ta marrësh. Ta marrësh. Jemi dhe ne në këtë pikë thua ti, apo? Përse e përmendë këtë? Kam frikë se po. Ne jemi një pikë më keq. Jemi më keq sot Abilek. Jo, s'ka, nuk duhet të merrem tani kush e ka falë qeveria tani që. Jo, s'ka problem, se gjitha qeveritë kanë përgjegjësinë e tyre, edhe thuash më. Kush kanë përgjegjësi qeveritë? Ne herë parë, më rresh kompliment për të qeverisë, herë parë që ne kemi një shenjë që funksionon diçka në ushtri, ë? Herë parë që po shihet vërtet, është kjo, jam dakord me. Problemi që duhet menduar që çfarë do bëhet me, doan kjo duhet shërbej që të bëhet një plan, të ekzistojë një ushtri për vërtetë. Të ketë armatimin, të ketë të funksionojë normalisht siç funksionon çdo ushtri. Ë? Ne nuk po themi të tejkalojmë kapacitetet e NATO-s, në vendin e NATO-s, sigurisht që NATO na kërkon disa kapacitetet tonat, ne i përgjigjemi, por nuk na pengon kurrë të ndërtojmë një ushtri tonën të mirë organizuar dhe të mirë armatosur. Për shkakun ne kemi tre baza ushtarake që i kemi pas ushtrisë, që i kemi dhënë për biznes. Dhe ne i themi NATO-s, na bëjti një bazë ushtarake në Porto Romano. Apo. Po ato i dhanë për biznes. A mund të diskutojë njëherë me NATO kë, që t'japim për biznes të apo jo? Këtë po them, që do politika këtu është bërë, ka qenë e tillë. Që hajde futem i antarë NATO, bëjmë shumë, në sigurojnë tjerët, dhe ne rrimë me këto, qëfar kemi i konsumojmë për vete.